Analisti i rtën Muaxhiri ka përmendur dy skenarët që sipas tij kryeministri i Kosovës Albin Kurti mund të largohet. Kurti mund të largohet vetëm me dy skenare. Skenari i parë, presioni i padurueshëm ndërkombëtar që po shpërsohet shumë. Skenari i dytë, që ta ket ai një siguri se çfarë mund të ndodhë pas zgjedhjeve. Muaxhiri i tha se asnjë skenar politik nuk është lëvizjen vetëvendosje, se do i fitoj 50% të votave në zgjedhjet e ardhshme. Ndërkaq analistët ka theksuar se nuk besoj se do i fitoj 50% sërish për disa arsye. Faktori i parë është presidenti Avios Osmani. Në zgjedhjet e kaluara ajo ka fituar 300.000 vota. Një pjesë e konsiderueshme e votave kanë qenë vota të saj, kanë qenë vota të cilat njerëzit për herë të parë e kanë votuar lëvizjen vetëvendosje, tha ndër të tjera analisti Ertan Muaxhiri.